Për kokën e qati shumë janë të gjitha mashtrime. Unë pa qa bo tradhti, unë fund nuk kom pas burr, një. E dyta, ti vije për turp asaj, se e kom prit me motra e me gjithë familjarët e vet nga krahët e mi. Sa i kishte qenë i ma modh, jam falë që po fol, një ti vije për turp vetëm për respektin e asaj familje që ka pa jo thjesht plere. Çunin tim edhe për tre kalamajt e mi kur të doje t'i bëja dënën, po hera e parë e fundit pa bëj kalamajve të vet, se kalamajt e mi nuk janë kopila. Nuk më intereson se çfarë ka çu ai të çojë çfarë dojë se në fund fundit është jeta private për jetën time. Që kur ka ardh nuse dava ka bo tradhti, dava nuk kom bo tradhti kur kom shku nuse, unë kom shku si shki fëmijë, si e kom 14 vjeç se çka lind për nane. Ati në tu vije për turp për ofendime që folin. Ato video janë bërë pas martese apo në martesë? Pas martese. Dëgjoj, unë e kom bo gjithmonë. Nuk e çaj kaptinën fare se unë jetën time do ta vazhdoj. Ato të bëjnë çfarë.